Qoftë lëvduar Jezu Krishti dhe mirëmëngjesi për të gjithë ju të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës. Ju ftojmë në këto momente të lusim së bashku lavdet e mëngjesit apo mëngjesoren. Sot është e kremte Shën Maria Nëna e Hyjit. O Hyj më eja në ndihmë. O Zot shpejto të më ndihmosh. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni. Po hapet dera e Krishtit e mbushur me gjithë hire, Mbreti e kalon dhe e mbyllur mbetet si qe ndër shekuj. Biri i prindit epërm doli nga shkëfi i Virgjërës dhëndër shëlbues, krijues, gjigantës i kishës së vet. Nderim e gëzim për nënën, shpresë e pamasë për besimtarët, mermer që zbret nga mali e botën mbush me hir. E të galdojë çdo zemër, tash që shëlbuesi i kombeve Jahve, Zotëruesi i botës të shpërblejë çka krijoi. Krishtit i qoftë lavdia, që Ati Hyj e lindi, që e qiti në dritë Nëna Virgjër, nga Shpirti Shenjt frytëzuar. Amen. Antifona e parë, Një pinjoll doli prej Jeseut, një yll u ngrit prej Jakobit, Prej Virgjrës lindi Shëlbuesi, lavdi ty, Hyji ynë. Psalmi 63, Shpirt i jetshëm për Hyjin. O Hyj, Hyji im je ti, qysh në agim të kërkoj. Ka etje për ty shpirti im, ty të dëshiron mishi im, si toka e shkretë, e thatë e pa ujë. Kështu erdha në shenjtëroren tënde, për të parë fuqinë tënde e lavdinë tënde, sepse më e mirë është dashuria jote se jeta, buzët e mia do të të lavdërojnë. Kështu do të të bekoj në jetën time, e në emrin tënd do t'i lartësoj duart e mia, do të ngihem si në gosti të shkëlqyeshme, me buzë të hareshme do të të lavdëroj goja ime. Ty do të të kujtoj edhe në shtratin tim, në përgim natën do të mendoj për ty, sepse ti je bërë ndihma ime, prandaj do të brohoras nën hijen e krahëve të tu. Shpirti im u mbështet në ty, e djathta jote më merr për dore. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Një pinjoll doli prej Jeseut, një yll u ngrit prej Jakobit, prej Virgjërës lindi Shëlbuesi, lavdi ty, Hyji ynë. Antifona e dytë. Maria na e dha Shëlbuesin. Gjoni e pa dhe klithi, Ja qengji i Hyjit, ja ai që i shlyen mëkatet e botës. Aleluja. Kënga marrë nga libri i Danielit profet, kapitulli 3. Çdo krijesë le ta lavdërojë Zotin. Bekojeni të gjitha veprat e Zotit Zotin. Lëvdojeni dhe madhërojeni në shekuj. Bekojeni engjëjt e Zotit Zotin. Bekojeni o qiej Zotin. Ujëra që jeni përmbi qiell, bekojeni Zotin. Të gjitha ju o fuqi, bekojeni Zotin. Diell e hënë, bekojeni Zotin. Yjet e qiellit, bekojeni Zotin. Të gjitha shirat e vesa, bekojeni Zotin. Të gjitha ju o era, bekojeni Zotin. Zjarr e nxehtësi, bekojeni Zotin. Acar e vapë, bekojeni Zotin. Vesë e brymë, bekojeni Zotin. Akull e cegëm, bekojeni Zotin. Breshra e borëra, bekojeni Zotin. Net e det, bekojeni Zotin. Dritë e errësirë, bekojeni Zotin. Vetëtima e re, bekojeni Zotin. Toka e bekoftë Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Bekojeni o male e kodra Zotin. Bekojeni Zotin të gjitha bimësitë e tokës. Dete e lumenj bekojeni Zotin. Bekojeni burime Zotin. Përbindësh e gjithçka lëviz në ujëra bekojeni Zotin. Të gjithë shpendët e qiellit bekojeni Zotin. Kafshë të egra e shtëpiake bekojeni Zotin. Bijtë e njeriut bekojeni Zotin. Bekoje o Izrael Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Priftërinjtë e Zotit, bekojeni Zotin. Shërbëtorët e Zotit, bekojeni Zotin. Shpirtra e frymë të të drejtëve, bekojeni Zotin. Shenjtër e të përvujtë në zemër, bekojeni Zotin. Anani, Azari, Misael, bekojeni Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Të bekojmë Atin e Birin e Shpirtin Shenjt. Ta lëvdojmë e ta madhërojmë në shekuj. I bekuar je ti o Zot në kupën qiellore. I lavdishëm e i madhërueshëm në shekuj. Maria na e dha Shëlbuesin, Gjoni e pa dhe klithi, Ja Qengji i Hyjit, ja Ai që i shlyen mëkatet e botës. Aleluja. Antifona e tretë. Gruaja e lindi mbretin e amshuar, nderi qoftë Virgjës, lavdi nënës, si ajo nuk ka qenë dhe nuk do të jetë asnjëra. Aleluja. Psalmi 149, Festa e miqve të Zotit. Këndoni Zotit një këngë të re, këndoni lavdi në mbledhjen e shenjtërve, le t'i gëzohet Izraeli krijuesit të vet, Bijtë e Sionit t'i brohorasin mbretit të vet. Le ta lavdërojnë emrin e tij në valle, le t'i bien në nder të tij tupanit e citarës, sepse Zoti kënaqet në popullin e vet, të përvujtët i nderon me shëlbim. Le të galdojnë të drejtët në lumturi, le të brohorasin nga shtrojat e veta, e paçin lavdinë e Zotit në gojë, e shpatën dyteshe në dorë. Për të marrë shpagim mbi paganë, për t'u dhënë popujve ndëshkim, për t'i lidhur mbretërit e tyre në pranga, princat e tyre në zinxhirë të hekurt. Për ta zbatuar mbi ta dënimin kaherë të shkruar, ky është nder për të gjithë besnikët e tij. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Gruaja e lindi mbretin e amshuar, nderi qoftë Virgjrës, lavdi nënës, si ajo nuk ka qenë dhe nuk do të jetë asnjëra. Aleluja. Lexim i shkurtër krahaso librin e Mikes profet kapitulli 5. Hyji do t'i dorëzojë nën pushtetin e huaj derisa të lindë ajo që ka për të lindur. Atëherë teprica e vëllezërve do të kthehet ndër bijtë e Izraelit. Ai do të ngritët, do të udhëheqë me fuqinë e Zotit, me madhërinë e emrit të Zotit Hyjit të vet. Ai, ai vetë do të jetë paqja. Përgjigja e shkurtër. Zoti e tregoi shpëtimin e tij. Aleluja, aleluja. Zoti e tregoi shpëtimin e tij. Aleluja, aleluja. Mbarë kombeve ua shpalli drejtësinë e tij. Aleluja, aleluja. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Zoti e tregoi shpëtimin e tij. Aleluja, aleluja. Kënga ungjillore Benedictus, Antifona. O fshehtësi e mrekullueshme, sot gjithçka përtërihet. Hyji u bë njeri, i paprekur në hyjninë e vet e mori natyrën tonë njerëzore. Kënga Zakarisë sipas Lukës Ungjilltar kapitulli i parë, Mesia dhe paralajmëruesi i tij. Qoftë bekuar Zoti, Hyji i Izraelit. Që e pa dhe e shpërbleu popullin e vet. Ai e ngriti Shpëtimtarin tonë. Në shtëpinë e Davidit, shërbëtorit të vet. Sikurse premtoi kaherë. Me gojë të profetëve të tij të shenjtë. Se do të na shpëtojë prej armiqve tanë. Dhe prej dorës së të gjithë atyre që na urrejnë. Se do të bëjë mirësinë që ua premtoi etërve tanë. E do t'i bjerë në mend besëlidhja e tij e shenjtë. E betimi që bëri në të mirën e Abrahamit, atit tonë. Se do të na e bëjë të mundshme t'i shërbejmë pa frikë. Të çliruar nga duart e armikut. Në shenjtëri e drejtësi para tij për çdo ditë të jetës sonë. E ti, o djalosh, do të quhesh profet i të Tejetlartit. Sepse do të shkosh përpara Zotit për t'ia përgatitur udhët. Për ta vënë në dijeni popullin e tij. Se Hyji do ta shëlbojë duke ia falur mëkatet e tija. Në saje të zemrës së dashur të Hyjit tonë. Që do të na e dërgojë në pasi prej qiellit diellin. Për të shndritur ata që gjenden në errësirë dhe në hijen e vdekjes. Për t'i drejtuar hapat tanë në udhën e paqes. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. O fshehtësi e mrekullueshme, sot gjithçka përtërihet, Hyji u bë njeri, i paprekur në hyjninë e vet, e mori natyrën tonë njerëzore. Lutjet e besimtarëve. Lavdi Krishtit, i cili për virtyt të Shpirtit Shenjt lindi prej Virgjës Mari dhe me lutje t'i drejtohemi. Ti, Biri i Virgjës Mari, ki mëshirë për ne. O Jezu Krisht, ti linde prej Virgjës Mari si Këshilltar i Madhërishëm dhe Princ i Paqes. Bëj të mbretërojë paqja në mbarë botën. Ti, Biri i Virgjës Mari, ki mëshirë për ne. Ti Mbreti dhe Hyji ynë, me ardhjen tënde na shpërbleve. Bëj që në të gjitha ditët e jetës sonë të të lavdërojmë me fe dhe jetë. Ti, Biri i Virgjës Mari, ki mëshirë për ne. Ti u bëre i ngjashëm me ne. Bëj që dhe ne të bëhemi të ngjashëm me ty. Ti, Biri i Virgjës Mari, ki mëshirë për ne. Ti u bëre bashkëqytetari ynë këtu në tokë. Bëj që edhe ne të bëhemi pjesëtarë të mbretërisë sate qiellore. Ti, Biri i Virgjës Mari, ki mëshirë për ne. Ati ynë që je në qiell, u shenjtëroftë emri yt, ardhtë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na e jep sot, na i fal fajet tona si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të biem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të lutemi, o Hyj, Ti që me virgjërinë e frytshme të së lumës Mari i fale njerëzimit të mirat e shëlbimit të amshuar, Bëj po të lutemi që edhe ne ta provojmë ndërmjetësinë e saj, nëpër të cilën merituam të marrim Birin tënd, Autorin e jetës, Ai që me ty jeton e mbretëron në bashkim me Shpirtin Shenjt Hyj për të gjithë shekujt e shekujve. Amen. Ta bekojmë Zotin. Falenderojmë Hyjin.